Me qindra dekorata të shpërndarë çdo vit nga Presidenti, Shqipëria mban rekordin për njerëzit më të ndritur në botë. Këngëtar dasmash, artist me kontribut minimal, filantropist, shkencetar, ekselente mjeshtra, vazhdojnë të mbushin gjoksin me dekorata pas një vlerë. Paradoksalisht, nderimi më i lartë i shtetit shqiptar po përdoret për trafik influencash apo motive politike. Me 560 dekorata të shpërndara në më pak se 4 vjet, veçanërisht presidenca e Ilir Metës, do të mbahet mend për folklorizmin e nderimeve masive. Së bashku me dekoratën në gjoks, vjen edhe pensioni suplementar. Miliona lekë harxhohen çdo vit nga buxheti i shtetit për të prodhuar medaljet që po zbehen. Në Shqipëri, çdo 2 ditë presidenti jep një medalje nderi për një personalitet të shquar. Aktualisht kreu i shtetit firmos më shumë se 140 medalje në vit, duke u renditur kështu ndër vendet me rekord personalitetesh të jashtëzakonshme që meritojnë nderim të veçantë. Kushtetuta ja njeh të drejtën e shpërndarjes së medaljeve të larta, ekskluzivisht vetëm presidentit. Por skandali i dekoratave nuk është një fenomen i ri për shtetin shqiptar. Krejtëndryshe nga praktikat që ndjekin vendet e tjera, ku këto nderime lëshohen me pikatore, Shqipëria e ka veshur edhe këtë proces mjaft delikat, me interesa politike e ngjyra të forta folklorizmi. Me shumë tituj dhe pa hierarki, sistemi aktual i dekoratave ka bërë që nderin më të madh të shtetit ta përfitojnë figura të diskutuara të historisë, këngëtar dasmash, artist me kontribut minimal, komuna apo rrethe që nuk ekzistojnë më, njerëz me lidhje të dukshme politike apo edhe politikan të huaj. Më keq ende, kjo mënyrë e dyshim të shpërndarjes së dekoratave ka vendosur një shenjë barazimi mes atyre që vërtet kanë kontribute të jashtëzakonshme dhe atyre që marrin një për interesin e momentit. Përpos kësaj, dekoratat në vendin ton nuk kanë as vlerë si material, pas janë vetëm argjend të larë në flori. Nëse do t'i nxjerrësh në një ankand, ato nuk kanë asnjë vlerë se janë të shumta, janë prodhuar me qindra cop, dhe natyrisht këtë ka medalja. Shkon tek vlera e një objekti të bankës. Puna që ti ke bërë, njeriu që ti e ke marrë, ke një merit të jashtëzakonshme për të marrë një medalje të jashtëzakonshme. Por nëse ti ke bërë një punë të zakonshme të jetës tënde, natyrisht do marrësh atë dekoratën e zakonshme. Pa një udhëzues të përcaktuar qartë, ka raste kur individ të ndryshëm kanë marrë 2 herë të njëjtën medalje, apo kur ka marrë një medalje më të vogël nga ajo që ka marrë në fillim. I konceptuar keq në vitet 1990, kur u rrëzua krejtësisht sistemi rus i dekoratave që aplikoi deri aso kohe, ekspertët e konsiderojnë veç kaos atë që po ndodh me dekoratat e presidentit. Gjithë sistemi është i gabuar, ose më tej se sa i gabuar është inekzistent. Pra është fare voluntarist, është një kaos i përgjithshëm, nuk i përket asnjë lloj sistemi gjithë ajo që bëjmë neve sot. Aktualisht në vendin ton, presidenti ka të drejtë jap 14 medalje të ndryshme. Përkundër këtij bolloku që ofron sistemi shqiptar, logjika e dekorimeve në vendet europiane është, pa kurdhra, më shumë shkallë. Mjafton të themi që Italia, një vend me 60 milion banor, ka vetëm një urdhër të rëndësishëm, Al Merito della Repubblica, dhe një medalje të rëndësishme. Franca ka 2 urdhra gjistej, Legioni i Nderit dhe Legioni i Republikës. Gjermania, një vend me 80 milion banor, ka vetëm një urdhër të ndarë në 12 shkallë. Austria ka vetëm një. Për ekspertët, kjo amulli që karakterizon shtetin shqiptar edhe në dhënien e dekoratave është unikale në botë, ndaj zgjidhja mbetet tek fillimi nga e para. Nuk është çështje është e bukur apo është e shëmtuar, ato që kemi ne sot. Është një gjë që është pa kuptim. Kjo punë do filluar nga fillimi. Gjitha vjen keq që ne na dëshëm 30 vjet për të kuptuar që duhet zëruar dhe të shkonim ke ekstremizimi aktual që të kuptonim që realisht duhet zëruar, duhet filluar komplet duhet bërë një gjë ex novo. Ex novo, por duke u mbështetur ke tradita e para 44-s. Shqipëria nuk ka një kuadër ligjor të një modeli evropian, dhe në këtë kuptim ka ardhur koha sigurisht që të adoptojmë një të tillë. Në mënyrë të tillë mos ketë kaq shumë polemika sa çka sot.
Studiuesi Ertan Lame, i cili ka realizuar 2 botime për të gjitha dekoratat të shpërndara në vendin ton, që në fillesat e shtetit shqiptar e deri në ditët e sotme, shpjegon se aktualisht në botë ka 4 sisteme dekorimesh. I pari është sistemi anglo-sakson, i përqendruar kryesisht tek Britania e Madhe, Amerika dhe ish kolonitë e tyre. I dyti është sistemi kontinental evropian, me bazë sistemin francez dhe ish kolonitë e tyre. Këtë sistem ka ndjekur shteti shqiptar deri më 1944. Sistemi tret është sistemi sovjetik, të cilin e kanë pasur ish vendet e bllokut lindor, midis të cilave edhe Shqipëria deri në vitin 1990. Ironikisht, sistemi katërt, që sipas tij është veç gjithë botës, është sistemi shqiptar. Sistemi katërt është sistemi shqiptar, që është unikal në botë, madje nuk është as sistem, është një gjë totalisht pa kuptim. Mënyra e sistemi dekorimeve dhe mënyra e dhënies dekoratave në Shqipëri është komplet një gjë unikale, prandaj pretendoj ta quaj që është veç botës, e quaj sistem të katërt. Nuk ka lidhje me asgjë. Është folklor shqiptar. Problemi kompleks i dekorimeve mori përmasat e një skandali të vërtet gjatë presidencës së Ilir Metës. Betohen. Duke filluar nga 24 korriku 2017, kur dhe ul në karrigën e presidentit, Ilir Meta ka dekoruar më shumë se 560 individ, grupe folklorike, skuadra futbolli, heronj të vrarë në betejë të ndryshme apo dhe organizata të ndryshme. Shpërndarja e dekoratave me bollëk nisi nga presidenti Bujar Nishani, i cili ishte ndër më të kontestuarit në këtë drejtim. Gjatë 5 viteve të presidencës së tij, Nishani shpërndau afërsisht 200 medalje. Megjithatë, kjo shifër nuk ka të krahasuar me numrin marramendës që ka shpërndarë Ilir Meta, ndërsa për të kuptuar inflacionin galopant që ka pësuar ky fenomen, mjafton të shikojmë që Gjermania me 80 milion banor shpërndar rreth 30 dekorata në vit. Por, a kemi vërtet kaq shumë njerëz të jashtëzakonshëm që të meritojnë këtë nderim të madh të shtetit shqiptar? Ekspertët janë skeptik. Sipas tyre, përkundër numrit të lartë të dekoratave për qindra njerëz të shquar çdo vit, vendi ynë regjistron arritje minimale në të gjithë sektorët. Duke parë atmosferën se si gjithë kjo Shqipëri ndodhet, mendoj që dekoratat janë të shumta. Jo inflacion, por është përtej inflacion. Nëse ne do ta kishim zhvillimin e Shqipërisë të niveleve të një shteti mesatar në Europë, atëherë le të hipen dekorata. Por nëse ne nuk e kemi këtë, atëherë kjo punë kaq e vlefshme, kaq e merituar, ku është? Top Story ju drejtua me një kërkesë zyrtare institucionit të presidencës për të na vënë në dispozicion të gjithë listën emërore të dekoratave të shpërndara që nga viti 1991. Por, për presidencën, kjo ishte një punë voluminoze e që kërkonte shumë kohë. Por le të hedhim një sy listës jo të plot me 760 dekorata të shpërndar nga presidenca për gjatë viteve 2013 e deri më tani, e siguruar nga Top Story. Pa mohuar kontributin e askujt, nuk mund të mos mendojmë se në disa raste, medalja e presidentit është një mbivlerësim. Presidenti i Republikës jep zonjës Mirela Bogdani titullin për meritat veçanta civile. Më konkretisht, në fillim të muajit prill të këtij viti, presidenti Ilir Meta nderoi mes një grupi tiranasish edhe pedagogen Mirela Bogdani, njëkohësisht antare e Këshillit Kombëtar të PD për meritat veçanta civile. Meritën dhe kontributin e Në të njëjtin event, mes të dekoruarve, ishte edhe biznesmenja Klodiana Toptani, që administron kalan e Tiranës me motivacionin për meritën dhe kontributin e shquar në ruajtjen e pasurisë kulturore dhe historike, shpirtërore dhe monumentale të kryeqytetit, veçanërisht për përkushtimin dhe vizionin për ta kthyer kalan e Tiranës në qendër të kulturës. Presidenti Meta do të futet në histori si presidenti që nuk njeh limite në shpërndarjen e këtyre titujve, duke dekoruar madje edhe restorante. Me motivacionin për mjeshtrinë e lartë në artin e gatimit, presidenti Meta nderoi me titullin mjeshtër i madh restorant freskun në fillim të muajit prill. Në po të njëjtën kohë, Meta i dha titullin mjeshtër i madh edhe Gjon Dugilaj, pronar i restorantit Tradita Tosk dhe Geg në Shkodër. Arsyeja që e bëri presidenti t'i jap një medalje kaq të rëndësishme kishte lidhje me arritjet e suksesshme në fushën e kulinarisë. Dihet tashmë se kënga e Baftiarit ja ka rrëmbyer zemrën presidentit Meta. Si duket, kjo ka qenë një arsye më shumë që në fillim të këtij viti
Presidenti dekoroi me titullin Mjeshtri i Madh këngëtarin e saj Ylli Baka, një këngëtar i njohur dasmash e këngësh popullore. Gjatë një ceremonie të zhvilluar në Dibër, në shtator të vitit 2020, Meta nderoi në mesin e artistëve Dibran edhe Shaban Mziun, një këngëtar që nuk i kalon kufit e trevës së tij dhe pa ndonjë veçanti, u nderua me titullin Mjeshtri i Madh. Duket se vetmja merit është kënga kushtuar Rahman Mziut, emër i cili korespondon me babain e Xhelal Mziut. Rock Gjelaj, një tjetër këngëtar lokal në Malsinë e Madhe, u nderua me titullin Mjeshtri i Madh në tetor të 2020-s me motivacionin për mjeshtrinë e lartë artistike në krijimin dhe interpretimin e këngëve popullore. Duket se kënga më e suksesshme e tij është ajo kushtuar koronavirusit. Bujar Qiqi, një tjetër këngëtar dasmash, u dekorua nga presidenti Bujar Nishani në dhjetor të vitit 2016 me titullin Mjeshtri i Madh për mbajtjen gjallë të traditës popullore. Arjan Çuliqi, regjisori mjaft filmave të diskutueshëm për cilësinë në vitet e vështira mes 91-2000, po ashtu u vlerësua me medaljen Mjeshtri i Madh. Ti e dashi. Ti çegala me dashi. Azgan Aklaj, ish deputeti i PD-s, por që vitet e fundit e ka gjetur veten tek Cimi i Tropojës, është nderuar me titullin Mjeshtri i Madh nga presidenti Nishani në tetor të vitit 2014. Pak para largimit nga posti i presidentit, gjatë verës së 2017-s, presidenti Nishani u tregua dorëlëshuar ndaj artistëve. Ai dekoroi njerësh me titullin e lartë Nderi i Kombit 6 artistë të skenës, 19 artistë po të skenës me titullin Mjeshtri i Madh. Ndërkohë pak kohë më parë e kishin marrë këtë titull edhe 10 artistë të arteve pamore. Ajo që zgjoi menjëherë kurreshtjen aso kohe ishin emrat e artistëve të rinj si Elifara, Aurela Gaçe, Redon Makashi, Rozana Radi apo Julian Deda, të cilët u nderuan me titullin Mjeshtri i Madh. Julian Deda, madje u bë artisti më i ri në moshë që mori këtë medalje. Ai ishte vetëm 35 vjeç kur mori këtë titull të rëndësishëm për karrierën e artisti. Titull që babait të tij, Zev Deda, ju deshën 40 vite si aktor në skenë për ta marrë. Kjo lehtësi për dhënien e titujve më të lartë nga presidenti ka shkaktuar jo pak debat edhe mes vetë artistëve. Ata mendojnë se artistët, e veçanërisht këngëtarët e traditës popullore, në këto kohë të kërcënimit nga rrjetet sociale duhen vlerësuar, por nuk duhet kaloj limitet e të shndrohet në tallje. Për ekspertët, Ari Vladi, Fatmira Breçani apo Irini Qiriako, të nderuar edhe këta si mjeshtra, pavarësisht se kanë përfunduar në këngëtar dasmash, konsiderohen një pasuri e rrallë e zonës nga Vinë, pasi kanë një zë karakteristik që nuk gjendet më. Gens Kastrati, koreograf prej 30 vitesh, pranë ansamblit kombëtar të këngëve dhe valleve, rrëfen emocionin dhe përgjegjësinë që ata përjetuan kur morën titullin Nderi i Kombit. Ne kemi qenë të nderuar me një medalje që në atë kohë ishte medalje heroi, punës socialiste në atë kohë, dhe tani në 60 vjetor është ekuivalenca e po të njëjtës medalje që është përkthyer në Nderi i Kombit. Edhe përpara shfaqjes ishim vërtet të motivuar. Prezent në shfaqjen tonë ishin edhe brezi i vjetër i ansamblit dhe sigurisht një motivim për ne që ishim aktual, por edhe një vlerësim dhe për ata brezat të cilët kanë qenë pjesë e ansamblit. Nga njëherë, gjërat kur bëhen herët bëhen gabim. Duke vënë theksin se artistët kanë nevojë për vlerësim dhe motivim, ai sugjeron se institucionet duhet të jenë të kujdesshme kur japin tituj të tillë, pasi po vendosin shenja barazimi atje ku nuk duhet të ekzistojnë. Fatkeqësisht kemi parë që kohët e fundit ka një inflacion, ta themi, të medaljeve, pavarësisht se unë si artist jam që medaljet përveç medaljes Mjeshtri i Madh dhe Nderi i Kombit, në medaljet e tjera ne mund kemi inflacion. Pra me kuptimin që të stimulohen grupe, individ, kudo në Shqipëri, sepse kjo vetëm jep gjallëri jetës artistike në vend. Po kur bëhet fjalë tani për Mjeshtri i Madh dhe Nderi i Kombit, unë them që këtu ne duhet jemi pak më dorë shtrënguar. Andrea Kokeri,
i zhvalltar solist i ansamblit kombëtar, edhe pse ka dalë në pension, vazhdon të jetë aktiv duke asistuar këtë trup. Për të, ka një vlerësim të pamerituar të disa artistëve, ndërkohë që profesionistët lihen në arrest. Nuk mund të krahasosh ta bësh nder i kombit një edhe ta krahasosh me Vaqezelën. Vaqezela është maja e këngës apo themi me Qesharakun. Dhe kur vjen puna marrin të njëjtin stimul, nder i kombit ai, nder i kombit tu. Një vit më parë, me rastin e 15 vjetorit të futjes së ISO polifonisë në UNESCO, Presidenti Meta vendosi të dekorojë disa grupe polifonike dhe antarët e tyre me titullin Mjeshtri i Madh. Për njohësit e kësaj fushe, nderimi i këtyre grupeve është i mirëpritur, por megjithatë, ata mendojnë se është e pamundur që të gjithë pjesëtarët të jenë artistë mëdhenj. Këngëlabe nuk është një individ, është një grup. Dhe një grup nuk është vetëm thjesht një grup nga njëra zonë, por janë pothuajse gjithë grupet e jugut që e kanë pru këtë këngë dhe mbajnë gjallë, dhe sigurisht të gjithë kanë vlerë, për mua kanë vlerë, edhe këtu kemi një specifik pak të veçantë. Ata meritojnë medalje, por të gjithë mjeshtri i madh këtë nuk mund të them. Shkruhet një motivacion i përgjithshëm për të gjithë dhe kjo të vjen keq dhe mbetet te kjo. Dhënia e titulleve me lopat, tashti mua më është dukur shumë jo me vend, sepse dhe vetë arti nuk ka bërë atë që duhet bënd. Ku i pam këta njerëz? Në këtë amulli, ekspertët mendojnë se nuk ka klasifikime meritash, por thjesht ca medalje pa vlerë. Atëherë unë po bëj një shembull. Shkojmë në teatrin kombëtar, dhe aty ka aktorë, të cilët vërtet kanë një kontribut mjaft domethënës për brezat, por nëse ne nuk bëjmë një dallim të aktorëve më të shquar për t'u dhënë dekoratën e lartë, por ju a japim mbas vdekjes së të gjithëve, atëherë ku është ndryshimi? Ku është klasifikimi i meritave? E marrin të tërë. Atëherë nëse e marrin të gjithë pas vdekjes, është inflacion. Unë nuk them se nuk meritojnë të kujtohen, gjë që nuk ndodh. Por mjaftohemi japim dekoratën dhe gjithçka përfundon. Përdorimi i dekoratave për influenca politike është një element që nuk mund t'i shpëtojë opinionit. Referuar listës së dekoratave të shpërndara nga presidenca, konstatohet lehtësisht se numri i medaljeve të shpërndara rritet ndjeshëm në prag fushatash elektorale. Studiuesit e kësaj fushe e ligjërojnë këtë fenomen me projektin politik që ka presidenti nga partia kur katapultohet në krye të shtetit. Si pasojë, ata përdorin çdo instrument në favor të partisë së tij. Kështu ka ndodhur edhe me medaljet. Kryetari i shtetit ka program politik. Dhe këtu përfshi më tepër se një, nuk është çështje vetëm e Ilir Metës, është çështje e Bujar Nishanit, është çështje e Bamir Topit, pra që ishin në moshë shumë të re kryetar të shtetit, dhe natyrisht që ka një program politik dhe i shërben atij. Është mëse e ligjshme. Dhe çdo mjet që i shërben programit politik e përdorin. E përdorin dikush me dinjitet, dikush me pa dinjitet, është tjetër çështje. Siç ka ta ndisi historia e dekorimeve në Shqipëri që përdoret në funksion të një programi politik që do të ndjeki pas presidencës. Konkretisht, Presidenti Ilir Meta ka qenë shumë i kursyer në dhënien e medaljeve gjatë vitit të parë të presidencës dhe deri në gjysmën e dytë të vitit 2018. Por me afrimin e zgjedhjeve lokale të 2019-s, shtohen edhe medaljet që ai jep. Vetëm për 5 muajt e parë të 2019-s, Meta shpërndau 70 medalje. Ndërsa në vitin 2020, mund të themi se Meta vendosi një rekord të paimagjinueshëm dhe të pakrahasueshëm me askënd, duke shpërndarë plot 225 dekorata dhe medalje nderi. Ka edhe një qasje tjetër, cilën e kanë zgjedhur të presidentët e fundit, të cilët në përpjekje për të rritur, po themi, një lloj emulacioni, një lloj ndjenje kënaqësie individuale apo kolektive për breza që po shuhen, pse jo edhe për trafik influence, do të thënë, e kanë shtuar numrin e tyre. Ndërto ishte edhe mjeku Petrit Bara, i cili ka drejtuar për vite me radhë Fakultetin e Infermerisë në Tiranë dhe u nderua me titullin Mjeshtri i Madh. Dyshimet se këto medalje janë përdorur për influenca politike përforcohen nga fakti se Bara kandidoi për deputet në Tiranë në siglën e Lëvizjes Socialiste për Integrim.
Në fillim të vitit 2019, edhe Arben Tafaj i Partisë Demokratike, i cili ka drejtuar për vite me radhë njësinë bashkiake numër 8 në Tiranë, u nderua me titullin për merita të veçanta civile. Kolonel Dritan Demiraj, ish ministri teknik i Partisë Demokratike, po ashtu u nderua me titullin mjeshtri i madh. Dekorimi më 2019 i ambasadores greke, Eleni Sourani, me titullin kalorës i urdhrit të Skënderbeut, shkaktoi një tjetër furtunë në debatin publik. Me motivacionin për kontributin e çmuar në marrëdhëniet shqiptaro-greke, Sourani është një figurë mjaft e kontestuar. Ajo kërkoi hiqjen e pllakatës çame nga sheshi i Skënderbej dhe po ashtu ka mohuar në vimësi dhe publikisht ekzistencën e çështjes çame dhe masakrën e shqiptarëve të Çamërisë. Siç duket, presidentët nuk kanë mundur të tejkalojnë ngjyrat politike që kishin kur u ulën atë karrige, duke bërë të pavlerë sloganin se presidenti është i të gjithëve. Ndaj, edhe kërraba e dekoratave u tërheq nga partia. Më 8 dhjetor 2015, Nishani dekoroi Sali Berishën me dekoratën e flamurit kombëtar. Mentor Nazarko e lidh të dekorim me një lloj tradite për të nderuar presidentët paraardhës dhe mendon se ajo ishte pikërisht kohë e dur edhe për Berishën. Sipas të njëjtës traditë, duket se edhe presidenti Meta dekoroi me dekoratën e flamurit kombëtar ish presidentin Recep Mejdani në shtator të 2020-s. Ekziston një traditë sipas të cilit presidentët i dekorojnë paraardhësit e tyre. Domethënë dhe kjo është diçka që është e zakonshme. Të dekoroj Berishën për shkak 97-ën ishte diçka e pamundur, sepse ngjarjet e 97-s ishin shumë të freskëta. Në një moment të caktuar si ai kur presidenti Nishani e ka dhënë presidentit Berisha, ish president Berisha, kishte kaluar shumë kohë, ai e kishte po themi shlyer ato të keqen që kishte lënë gjurmë në histori. Ishte kryeministri po themi që kishte futur vendin NATO ose gjatë kohës tij Shqipëria hyn në NATO, pavarësisht atyre që ndodhen me gërdecën e kupton se çfarë. Por jemi prapë në atë fabulën sipas cilit presidentit askush nuk mund të kërkojë dot llogari për një veprim i cili ka karakter ekskluziv. A mund ta akufizojmë këtë ekskluzivitet? Po mund ta akufizojmë. Në 2016-ën, presidenti Bujar Nishani dekoroi me titullin mjeshtri i madh Mimoza Mevlanin, të ëmën e blogeres Armina Mevlani, që është njëkohësisht e fejuar e shkëlzem Berishës. Ajo u dekorua me motivacionin për kontributin si valltare dhe koreografe e ansamblit të ushtrisë. Në shkurt të 2013-s, presidenti Nishani dha medaljen e mirënjohjes Iamar Maltezit, dhëndrit të Berishës me motivacionin për përkushtimin aktiv në lëvizjen studentore të dhjetorit 1990 dhe për vetmohimin e treguar në pjesëmarrje në grevën historike të Urisë në qytetin Studenti në shkurt 1991, vendimtare në përmbysjen e sistemit diktatorial komunist. Kemi premtuar dhe garantojmë se do jemi... Po gjatë 2013-s, Nishani dekoroi kryetarin e komunës Bushat, Zefila me titullin për merita të veçanta civile me motivacionin për cilësi të veçanta administruese dhe përkushtim të lartë ndaj qytetarëve në nevojë në rrethana të fatkeqësive natyrore, kur paradoksalisht Bushati u përmbyt krejtësisht 2 herë në ndrejtimin e Ilës. Në fillim të janarit 2017, me rastin e 26 vjetorit të daljes së numrit të parë të gazetës Rilindja Demokratike, organi PD-s, presidenti Nishani e dekoroi me titullin kalorës i urdhrit të Skënderbeut me motivacionin në vlerësim të kontributit të pazëvendësueshëm si gazeta e parë që vrau frikën e diktaturës dhe hapi rrugën për rivendosjen e shtypit të lirë në Shqipëri. Nishani vazhdoi të dekoroj pjesëtar të familjes Berisha dhe në 2012-ën i akordoi urdhrin Nën Tereza Fondacionit të Fëmijëve Shqiptar Domenik Skalione, fondacioni i cili udhëhiqet nga Liri Berisha. Bujar Leskaj është një tjetër emër i nderuar nga presidenti Nishani me dekoratën Gjergj Kastrioti Skënderbeu për kontributin e dhënë në konsolidimin e kontrollit të lartë të shtetit, institucion që e drejtoi për 7 vite. Presidentin Mejdani, i cili është shumë i kursyer për dhënien e titujve, edhe Berisha gjithashtu ka qenë përgjithsisht i kursyer, ndonse ai shpiku një urdhër medalje
e cila është ad hoc, duke pat parasysh periudhën e ndrimit të regjimit, pishtari i demokracisë, me cilën u teprua, por në fundit ajo kishte një funksion të posaçëm, pra nderonte ata individ cilët ishin shquar në përpjekjet për të rrëzuar komunizmin. Ngjyrat politike u dukën edhe gjatë pandemisë. Ndërsa Rama ja u kushtoi të gjithë vëmendjen mjekëve, në mes të pandemisë të shkaktuar nga Covid-19, Presidenti Meta i dha dekoratën Nën Tereza Sabri Skënderit, themeluesit të urdhrit të infermierit. Skënderi është një figurë mjaft e kontestuar mes të radhëve të infermierëve dhe ndonë se nuk shërben prej vitesh në sistemi shëndetësor, u vlerësua për humanizmin, sakrifica dhe devotshmërinë e treguar ndër vite në shërbim të shumë jetëve njerëzore. Debat fort kanë shkaktuar edhe medaljet që Presidenti Meta u ka dhënë me shumicë atyre që janë ndarë nga jeta. Thuajse 200 prej tyre u janë akorduar heronjve, të cilët janë vrarë në luftë apo betejë të ndryshme. Veçanërisht Presidenti Meta e ka luajtur fort kartën e vlerësimit të figurave të historisë, që për hir të së vërtetës nuk u ka munguar vlerësimi, siç janë vëllezërit Frashëri apo heronjtë e luftës së Vlorës. 3 vëllezërit Frashëri, Naimi, Samiu dhe Abdyli, u dekoruan nominalisht nga Presidenti Meta më 2020-ën me dekoratën e flamurit kombëtar. Nuk mund të dekorohet një njeri që ka vdekur përpara se të krijojë fare shteti jot. Abdyl Frashi ka vdekur 150 vjet përpara, kurse ekzistonte shteti shqiptar. Çfarë shërbimi ka bërë shteti shqiptar Abdyl Frashi? Shqipëria është një tjetër gjë, po flasim shtetit shqiptar. Nuk ka sens. Pra, do të thënë nga gjithë pikpamjet janë thjesht është e kodë edhe ti debatosh, sepse është thjesht folklor shqiptar që nuk ja vlen të diskutohet. Ekspertët mendojnë se historia shqiptare nuk ka përse sillet rreth 10 emrave. Abdyl Frashëri, i nderuar sërish më 2020, konsiderohet një emër i mbi vlerësuar. Figura të nderuara dhe të stërnderuara, se këtu kishim edhe absurde. Nderonim pafund Abdyl Frashin, arritëm të thonim që është kryetari i lidhjes së Prizrenit, kur nuk ishte. Abdyli ka kontribuar pafundësisht për lidhjen e Prizrenit, por ai nuk ishte fare kur u themelua, kur u formua kjo lidhje, nuk ishte në Prizren. Ai shkoi drejtë në Berlin me Alipash Vrionin për të paraqitur kongresit të Berlinit, po themi kërkesat e shqiptarëve, që në një farë mënyrë ministri i jashtëm i qeverisë së përkohshme të lidhjes së Prizrenit ishte Ömer Efendi Prizreni, ishte ai që ishte kryetari i lidhjes, ishte Suleman Vokshi, ministri i luftës apo komandanti. Ekspertët e gjykojnë nderimin pas vdekjes një nderim absurd dhe që ka vlerë vetëm në ato raste kur këto nderime u janë mohuar nga sistemi i mëparshëm. Dhe midis tyre ka plot emra që duhen rivlerësuar. Dekorimi pas vdekjes është një tjetër çështje e folklorit shqiptar që nuk ekziston asnjë vend botës. Dekorimi pas vdekjes bëhet vetëm për ata që humbin jetën në krye të detyrës. Nevila Nika, ish drejtoresha e Arkivit të Shtetit, veçon mes të tjerëve rastin e Osman Haxhiut, që ishte komandanti i luftës së Vlorës dhe u fshi nga historia për t'i dhënë këtë merit Selam Musait. Me rastin e 100 vjetorit të luftës së Vlorës, Selam Musai ishte në mesin e 38 luftëtarëve të nderuar nga presidenti, konkretisht me dekoratën Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Sipas saj, tani është radha të nderojnë pikërisht ato figura të ndëshkuara padrejtësisht. Nëse kësaj radhe është dekoruar Osman Haxhiu apo Qazim Koculi, nuk është se kanë marrë përpara 90-s, se ishin të konsideruar, po themi, me biografi të keqe. Por në fakt ata janë realisht ata që organizojnë dhe komandojnë. Lufta e Vlorës është prej tyre. Unë personalisht e kam mësuar që Osman Haxhiu ishte komandanti i forcave të luftëtarëve të Vlorës, e kam mësuar vetëm në vitin 82. Më vonë gërmuam dhe kuptuam që Selam Musai nuk ishte ai heroi i luftës së Vlorës, po ishte Osman Haxhiu, ishin shumë të tjerë. Filluam të kuptojmë që nuk është ajo që ne kemi mësuar në shkollë. E vazhduam pastaj me periudhën e luftës dytë botërore, kur përsëri punonim dhe kuptonim që gjithë ato emra që na dilnin neve nuk na rezultonin në tekstet tona. Komandant qetash, të vrarë, pastaj rëfer si Barsalet, që kush e bëri luftën, rezultonte që kishin bërë gjithë armiqt.
Në të njëjtin kontekst, ajo merr shembull edhe nderimet e egzageruara që po i bëhen Mitat Frashërit, djalit të Abdyl Frashërit. Nëse deri dje e ke njollosur pafundësisht dhe me pa të drejtë, diku me të drejtë dhe diku pa të drejtë, figurën e Mitat Frashërit, një figurë, po themi që meriton të ketë vendin e vet në historinë tonë, mbas 90-s ti ke një inflacion për ta nderuar pafundësisht. Jo. Jeta e njeriut është dritë hije. Asnjë personalitet, asnjë personazh i historisë tonë kombëtare nuk është vetëm në ngjitje. Megjithatë, Nazarko sugjeron të jemi të kujdesshëm kur atakojmë një çështje të tillë. Përsëri, sa kohë që nuk ekziston një mekanizëm për zgjedhës, propozues, paraprak për presidentit, një mundësi e tillë ekziston për influenca politike. Mirë po, kemi parasysh që kur qorton apo kur atakon presidentin për një dukuri si kjo, praktikisht je në një farë mënyrë duke atakuar dhe ata persona që kanë marrë titull. Pavarësisht kujdesit të treguar, mania për të dhënë sa më shumë tituj nuk njeh kufi. Në fund të dhjetorit 2018, Presidenti Meta nderoi me titullin Naim Frashëri revistën Urtësia, e cila është revista e kryegjyshatës bektashiane. Në tetor të 2019-s, Meta dekoroi Radio Kuksin me titullin Kalorës i urdhrit të flamurit dhe kryeredaktorin e saj, Zaim Basha, për meritat veçanta civile. Fondacioni Fundjavë Ndryshe është dekoruar 2 herë nga presidentët Meta e Nishani. Më 31 dhjetor 2018, Presidenti Ilir Meta i dorëzoi Fundjavës Ndryshe dekoratën Nën Tereza. Ndërsa në prill 2017, ishte presidenti Nishani që kishte nderuar Fundjava Ndryshe me titullin Për meritat veçanta civile. Pas tërmetit të 26 nëntorit 2019, Presidenti Meta dekoroi me titullin Kalorës i urdhrit të flamurit njësinë speciale operative të policisë së Kosovës, si dhe akordoi dekoratën e artë e Shqiponjës, Task Force-së së kombinuar e Forcës së Sigurisë së Kosovës. Ndërsa, njësitin e jetës së shpëtimit të minierës së Trepçes, ekipin e zjarfikësve të Kosovës, njësitin K9 të Forcave të Sigurisë së Kosovës, ekipi e Korporatës Energjetike të Kosovës, si dhe njësiti të jetës së shpëtimit të minierës Artanës, u akordoi titullin Për meritat veçanta civile. Po ashtu, tituj janë shpërndare edhe për krajina të ndryshme, ndonse ligji shqiptar nuk e njeh konceptin e krajinës, apo rrethe që pas ndarjes së re territorial nuk e ekzistojnë më. Për shembull, më 2013-ën u nderuan 2 komuna, ajo e Kelmendit dhe komuna Luftinj me titullin më të lartë Nderi i Kombit. Që të dyja këto komuna nuk ekzistojnë më. Po ashtu nga 26 rrethe që kebi, 14 janë dekoruar. Çudia është se të tilla medalje prej Kallai e jo prej Floriri i dëshirojnë dhe të huajt. Thuaj se të gjithë diplomantët e huaj, por edhe europarlamentarë të ndryshëm apo gra ambasadorësh kanë marrë nga një medalje nga shteti shqiptar. Raftë popull ynë heroik, raftë partia, raftë fronti demokratik. Paradoksalisht, vetëm regjimi komunist e njihte të drejtën e shtetit për heqjen e dekoratave dhe titujve, kryesisht për rastet e gjyqeve publike. Ndonse edhe përgjatë asaj periudhe, dekoratat janë shpërndar lumb, mbi këtë premis, 70% e zyrtarëve të lartë të asaj kohe që kishin titujt heroi popullit u arrestuan më vonë dhe bashkë me dënimin ju hoqën edhe titujt e nderit. Por baza ligjore, prej 1991-shit, nuk e njeh konceptin e heqjes së dekoratës dhe as rikthimin e saj. Pas ndryshimit të sistemit, thuaj se të gjithë vendet e ish bllokut komunist në vitet 90 bën katarsis edhe në këtë drejtim. Për shembull, Gjermania hoqi të gjitha dekoratat që kishin dhënë përgjatë asaj periudhe. Krejtëndryshe, u veprua në Shqipëri. Në të vetmet raste, kur janë hequr dekoratat pas viteve 90, kjo ka ndodhur vetëm për ish drejtuesit më të lartë të Partisë së Punës. Por edhe ky veprim është aq i cunguar, saqë Tazem, pavarësisht se Enver Hoxhës i është hequr titulli, në fjalorin enciklopedik ende trajtohet si hero.
për shembull është hequr dekorata apo nderimi që është bërë ish diktatorit, heroj popullit, heroj punës socialiste. Nuk është se dihet në publik, ende e shikon fjalorin enciklopedic që Enver Hoxha është heroj popullit, është heroj punës socialiste. Gjë që nuk ka sens, nuk ka një rakordim në këtë. Nuk i kemi kushtuar shumë vëmendje, edhe pse gjithë kërkojnë të kenë një dekoratë. Kemi 30 vjet që merrem me Enver Hoxhën, t'i heqim, t'i lëm medaljet. U hap prapë para 2-3 vjetësh historia që t'u heqim medaljet dhe dekoratat e dhëna këtyre. Pastaj pasi u debatuan 6 muaj, doli një mençur tha, "Ore, këtyre që nga hequr që në 95-ën." Pra e kupton se çfarë niveli, sa na mungon kujtesa historike dhe institucionale, një gjë e bërë në 96-ën nuk e mbanim mend në 2016-ën. Megjithatë, ekspertët mendojnë se kur diskutojmë nëse duhet hequr një titull apo medalje e tillë, duhet të jemi shumë të kujdesshëm. Për shembull, nëse Nexhmia Hoxha kishte medaljen e çlirimit sepse kishte marrë pjesë me armë në dorë në luftën nacionale shqiptare, ti nuk mund t'ia heqësh këtë medalje, sepse ajo kishte qenë në luftë. Dhe ajo medalje jepet kush ka qenë në atë luftë. Është tjetër një medalje ose një dekorat që më është dhënë për veprimtari të shquar në interes të kombit shqiptar. Këtu hymë dhe debatojmë. Jeta dhe vepra e Nexhmia Hoxhës i ka bërë të mira shtetit dhe kombit shqiptar apo i ka sjellë të këqija. Dhe këtu mund debatojmë, po këtë dekorat nuk e meriton dhe po ja heqim. Po ti nuk mund t'i heqësh një dekorat që ka marrë sepse ka qenë në një fakt historik caktuar. E gjithë kjo amulli e krijuar duket se lidhet me mungesën e një regjistri të detajuar të gjithë atyre që janë nderuar ndër vite. Propozimin për të marrë një medalje nga presidenti mund ta bëjë kreu i qeverisë, kreu i parlamentit, por këtë propozim mund ta bëjë dhe një institucion, një grup personash apo edhe një OJF. Pasi plotësohet një dosje me të gjithë aktivitetin e personit që propozohet për t'i dhënë titullin, atëherë kjo dosje dërgohet në Presidentë. Presidenca më pas u kërkon mendim komisioneve të veçanta që funksionojnë sipas fushave të ndryshme, nëse ky person e meriton apo jo ta marrë këtë medalje. Instituti i Historisë është njëri prej tyre. Historiani Beqir Meta na thotë se vitet e fundit nuk ka pasur shumë kërkesa të tilla nga institucioni presidencës, por megjithatë, ata kanë dhënë shpesh mendime për figurat historike, kontributin e tyre dhe deri ku shtrihet ky kontribut. Ka raste të tjera që sigurisht nuk ka pas kërkesa në adresën tonë, por titujt të ndryshëm janë dhënë për figura ndryshme historike. Flas që instituti jonë është institut historie dhe sigurisht që do trajtoj vetëm figurat historike. Historiani shikon si pikë të dobët në të gjithë këtë procedurë, mungesën e një udhëzimi të detajuar, në mënyrë që të gjitha presidencat të punojnë sipas një protokolli strikt. Çështja e titujve të nderit, e para duhet të jetë e kodifikuar shumë mirë, pra të jetë e përcaktuar, çfarë është një titull më i lartë, i nivelit 2, i nivelit 3, e kështu me radhë. Nuk ka një qartësi. Ka një lloj hierarkie, por duhet të ketë një lloj udhëzuesi metodologjik që do të thoya që të gjitha administratat e presidentëve të ndryshëm pak a shumë të jenë të orientuar në një linjë metodologjike në dhënien e titujve të nderit. Me qëllim që mos ndodhë që një administrat i jep në disproporcion tituj me një administrat tjetër. Mania për të shpërndarë medalje nuk ka prekur vetëm presidentin. Në vitin 2013, ligji për medaljet ndryshoi dhe tashmë këtë të drejtë e kanë edhe kryeministri apo kryetari i kuvendit. Sigurisht që bëhet fjalë për medalje më pak të rëndësishme se ato që shpërndan presidenti. Gjithashtu e quhet dëmshme që edhe kryeministrat fillojnë shpikin dhe ata medaljet ngjashme për treguar gjithashtu apo për të ushtruar dhe ata gjithashtu trafik influencë. Ekspertët sugjerojnë se edhe në këtë situatë, zgjidhja ekziston dhe në të gjitha vendet europiane është ajo e një balance midis pushtetit ekzekutiv dhe presidentit. Meqense dekorimi bëhet kryesisht për ata që i shërbejnë shtetit në fjalë, natyrisht që struktura adapte që përcakton kush i shërben shtetit ose jo është qeveria e vendit. Dhe është qeveria ajo që propozon dhe për t'i dhënë tagrin maksimal pastaj këtij dekorimit është Presidenti i Republikës apo monarku në shtetet që janë monarki që e jep me dekret i jep dekoratën. Pra ka një bilancë të dy pushteteve. Po folen Shqipëri për bashkëpunim, që aty mbaroi historia se të kujtojmë që ne nuk merremi vesh për ashensorin, jo të merremi vesh për dekoratën. Absurdi shkon deri aty.
sa dekoratat po përdoren edhe si një karrem për të përfituar një pension pleqërie më të lartë. Aktualisht, pensioni maksimal i pleqërisë në vendin ton është 34.000 lekë të reja në muaj, një pension shumë modest. Por, në momentin që del në pension, duhet të plotësosh një formular ku kërkohet nëse ke fituar tituj apo medalje të veçanta gjatë veprimtarisë. Kjo pikë ka bërë që shumë artistë apo profesionistë të ndryshëm ta shohin si një grep për të përfituar pensionin e posaçëm. Pensioni i posaçëm shtetëror është një shtesë që jepet me vendim të veçantë të Këshillit të Ministrave dhe saktësohet në nenin numër 5 të ligjit numër 7703, fraksion 1993 për sigurimet shoqërore në Republikën e Shqipërisë. Një ndër kushtet për ta përfituar është të ketë përfituar tituj, urdhra, dekorata të ndryshme për kontribute në fushën e tij. Ky pension i posaçëm përfitohet si shtesë mbi pensionin që ju takon nga sigurimet shoqërore. Ligji përcakton se pensioni i posaçëm shtetëror nuk mund të jetë më i ulët se pensioni bazë dhe as më i lartë se dyfishi i pensionit bazë të miratuar në momentin e lindjes së së drejtës. Pra e thënë më qartë, nëse një artist, mjek apo arkitekt del në këtë moment me një pension bazë 34.000 lekë në muaj, nëse ka medalje apo dekorata të ndryshme, atëherë mund të përfitojë minimalisht edhe një pension të posaçëm deri në këtë mas. Kjo e çon pensionin në 68.000 lekë dhe në disa raste mund të përfitojë një ose dy herë pension bazë duke çuar pensionin e pleqërisë në 100.000 lekë të reja në muaj. Këto pensione përfitohen me VKM nga kryeministri. Ndaj, është ai që vendos për çdo emër konkret, nëse duhet ta fitojë apo jo pensionin e posaçëm. Vetë ata që vinë nga bota e artit e konsiderojnë këtë një skem të shëmtuar, por që janë të detyruar ta bëjnë për shkak të vlerësimit minimal të pleqërisë nga shteti. Nëse do shohim, pensionet që marrin artistët, shkrimtarët ose mjekët, shkencëtarë në Shqipëri, çfarë do të thotë, janë shumë të ulta. Ata s'ka hyrë asnjëherë të mbrohen nga ligji i nënpunësit civil. Duke marrë një pagë kaq të ulët, atëherë të vjen një formular që ti dëshiron ta marrësh pensionin më të lartë që më ta jep shteti shqiptar dhe në këtë kohë kryeministria, dhe të duhet që ti të plotësosh në këtë formular disa pika. Çfarë dekoratash ke marrë, çfarë urdhrash ke marrë, çfarë titull ke ti. Dhe ti del, mbasi ke mbaruar punën, kaq vjeçare, që s'ka asnjë titull, s'ka asnjë dekorat, s'ka asgjë. Mos shkojmë pastaj deri ke ajo që e kërkon këtë titull sepse i ngrehet një çik pensioni. Kjo është shumë banale, e cila nuk duhet të ishte kështu. Zana Varvarica shpjegon se vetëm duke u mbrojtur me status, artisti përfiton një pension më të mirë dhe nuk detyrohet ta bëjë këtë manipulim për të marrë një dekorat nga presidenti. Varvarica e konsideron një interes të ndërmjetëm të individit që në të vërtetë e meriton, por detyrohet të gjejë mënyra të shëmtuara për të vajtur drejt presidencës që nesër të përfitojë një pension më të mirë. Për të arritur këtë pension në një mënyrë, më thojë abuzive, por të drejtë për gjithë të pjesë njerëzore, detyrohen grupet nga poshtë të bëhen 3-4 veta dhe të planifikojnë këtë lloj formulari. Për mendimin tim është si thua një interes i individit për ta marrë pensionin që i takon, por jo në këtë rrugë përmes dekoratave, por përmes rrugës tjetër të mbrojtjes së të drejtave dhe për ta shpallur çdo individ që punon në institucione të rëndësishme, punonjës civil. Ne kemi shumë kërcimtar, balerinë dhe valltar të ansamblit këngëve dhe vallave, të cilët e kanë merituar prej kohësh një stimuj të tillë. Çfarë ndodh? Vim në fundin e perit, kur peri sa arrin gati edhe të kputet, mos përmendim fjalën në vdekje, dhe atëherë kujtohemi se duhet t'i japim këtë, duhet t'i japim. Por skema e shpërndarjes së dekoratave në mënyrë abuzive shoqërohet edhe me kosto të majme financiare. Nonse pjesa e konsiderueshme e këtyre dekoratave janë vetëm të lara me flori dhe prej argjendi. Sërish, presidenca harxhon miliona lekë çdo vit për blerjen e tyre dhe për organizimin e ceremonive. Kështu, për periudhën nga viti 2019 e deri në këtë moment, presidenca ka shpenzuar 26.6 milion lekë të reja për blerjen e medaljeve. Për periudhën 2015-2018, presidenca ka paguar argjendari Pirro për prodhimin e medaljeve plot 34 milion lekë. Ndërkohë që në vitin 2014, ky subjekt u pagua me 4 milion lekë për prodhimin e medaljeve të presidencës. Ndërkohë që për periudhën 2012-2013 janë dy subjekte të angazhuara për prodhimin e medaljeve. Më konkretisht, gjatë kësaj periudhe, argjendari Pirro është paguar me 1.2 milion lekë, ndërsa subjekti Eldi Qafmolla është paguar me 1.5 milion lekë.
Pra, deri më tani, janë shpenzuar rreth 70 milion lekë të vjetra për të prodhuar medalje që nuk kanë vlerë. Por, jo vetëm kaq. Miliona shkojnë çdo vit edhe për biznesin e luleve, që blihen për të zbukuruar ambientet gjatë ceremonive që organizon Presidenca për dhënien e medaljeve. Në këtë situatë ku jemi, a ka ardhur koha të rishikohet jo vetëm mënyra se si shpërndahen titujt, por edhe sasia e tyre. Presidenti Bujar Nishani ngriti një komision në 2015 me ekspertë të fushave të ndryshme për rishikimin e dizajnit të medaljeve dhe u hodhe edhe ideja për reduktimin e numrit të tyre. Mirë po, ky komision dështoi pa arritur asnjë nga objektivat. Unë kam qenë në grupin e reformimit të pamjes së tyre të jashtme, pra të dizajnit të tyre. Dhe nuk u arrit ndonjë rezultat i kënaqshëm për arsye të buxhetit të mangët të shtetit shqiptar për t'i rinovuar dizajnin e tyre dhe për ta zvogluar numrin. Dhe unë mendoj që në Shqipëri do të ishin të mjaftueshme 3 dekorata. Nuk e arriti funksionin e vet dhe për mua ishte një dështim. Sepse nëse ne do arrinim që kjo dekorat ishte e vlerëshme në material, e vlefshme në motivacion, pra të kishte një metal të çmuar dhe të zvogloheshin, të shkonin nga 3 deri në 4 dhe jo më tepër, do të ishte një sukses shumë i madh i asaj kohe për komisionin e ngritur nga specialistë të fushës. Kjo ka ngelur deri këtu. Me anë të këtij dokumentari, Top Story u përpoq që të jetë dritë mbi mënyrën abuzive të përdorimit të dekoratave nga ana e presidentëve, që janë nderimi më i lartë që shteti i bën një individi. Top Story nuk ka si qëllim të anatemojë ata individ që kanë marrë një medalje të merituar.